Bile në studio, në fakt, ka në momenti për pyetur për shkuarën e parë për ditën e sotme, edhe për ta bërë studion edhe më të bukur, është bashkuar një gocë shumë simpatike, edhe një gocë shumë zonja në fakt. Është mund ta thuash ndryshe në një botë plot me emra për mend dot gota që duan prime time edhe bën gjithçka për të arritur bëu një Sabina Meta edhe shkoi dhe duket ka sporti për shëndetin. Çfarë bëj? Alezejo. Shumë lezet më pëlqeu. Po le ta nisim ditën mbar me që jam edhe ftuara e parë. Kënaqësi që jam këtu me ju sot. Mirë se ke ardhur. Në fakt unë e takoj për herë të parë Sabinën edhe që nga një vibe shumë pozitive dhe duket që faleminderit shumë. Do eci përpara se ka atë rezultatimin që i duhet një prezantim. Faleminderit shumë sa të mirë që qenë keni qytë të dy, po ndiem shumë mirë. Po shumë. Shuhemi ne edhe pas edhe për brenda. Shuhemi ne edhe pas. Edhe sa del nga studio të shajm. Jo, kështu është. Jo, jam shumë keq. Kjo s'ndodh, jemi njerëz shumë sinqert me veten e tjerë. Po mirë sa më pritet ju tani është gjynav që ju shaj. Jo, nuk bëm bakia. Sabina mirë se erdhe dhe kemi qenë flasim çik lidhje me unë paktën, se ajo kam përshtypjen ka pyetë dhe vet apo. Si fillim do të pyes. Jo më kotë nisa, në botë që gocat simpatike si ti kanë këtë dëshirën e madhe për të qenë domethënë në spotlight, don të jenë në të vëmendjes, të bëjnë programe, po themi show busy, apo të ftojnë njerëz të famshëm, apo ku diun të veshin fustane të çara deri këtu, edhe të nxjerrin gjoksin që kanë të bërë zakonisht. Ti zgjod sportin, pse? Ti nga për. Mendoj se pyetja, ti praktikë ke bërë? Jo, nuk e kam bërë, po edhe nuk e di nëse do më jepë mundësia, përsëri nuk do ta bëja gocat me gjoks të vogël janë më të preferuara, kështu e di unë. Xheloi ka as dysh të ka. Po pra, zgjod sportin sepse më pëlqen, e ndiqja sportin, e kam ndjekur që e vogël, pastaj u fokusova dhe mund ta mundësia për të futur në televizion tek kryetësh e sport. Dhe vazhdova pastaj këtë linjë dhe nuk kam lëvizur, kam qëndruar dhe jam fokusuar vetëm tek sporti. Ju merrni me këtë pjesën, ju jeni të gjithanshëm, por sporti është me të vërtetë shumë. Me të vërtetë, po çfarë jeni? Çfarë diti nga sporti? Unë kam mësuar, do të thonë në këtë emision, duke qenë se bëjmë shumë tema, shumë gjëra, Ariola më është mërvesh nga sporti, edhe ftojmë Xhilon Xhepollari që përshëndesim, që është mik i programit tonë, dhe gjithmonë na flet për sportin, edhe kam mësuar çfarë është derbi. Po mirë, të paktën pas kemi mësuar më kryesore. Mësova që Partizani nuk është blu. Po është i kuq? Është i kuq. Pozitive këto që kemi mësuar. Po gjëra të Tiranës, kush janë? Bardhë blu. Bravo. Kemi një tifozë këtu me Tiranën, kam përshtypjen. Po, edhe Kelvi tani më është tifoz i Tiranës, por vetëm të kundërta. Unë të Grimishin. Vazhdoj me këtë program. Vazhdoj me këtë program, në fakt Sabina e kemi turtuar sot, meqense për festën e Shën Valentinit, ju e dini që të premtë zakonisht na e lidhim edhe me sportin, po sot e kemi të dedikuar pak edhe me festën e Shën Valentinit. Duke u ndalur tek futbollistët të më në Z, më të famshëm, të cilët me partneret e tyre gjithmonë kanë qenë skupe për pjesën e portaleve apo për pjesën në rost të showbizit, prandaj vëmendjen duam ta fokusojmë tek këta lloj personazhesh. Për të folur për çiftet që kanë bërë më shumë bujë mediatike. Ku do veçoje si të parin? Të parin do veçoja Georgina dhe Cristiano Ronaldo. Të cilët morën një vëmendje shumë të madhe shumë në San Remo. Shumë të madhe në San Remo, madje për të mos thënë që Georgina e mori vëmendjen vetëm nga Cristiano Ronaldo. A mendoni ti që Georgina e ftuan kastile që vinte Ronaldo? Besoj po, dhe shumë seksi është. E mirë është. Shumë e mirë është. Po kështu fliste shumë bukur, është shumë e artikuluar. Okej, ka të spanjishtën saj. Okej. Ato dy fjalë që i tha të saktë. Është artikuluar. Por shumë sekse. Pastaj ka dhe një histori shumë e bukur me Ronaldo, duke qenë se ka qenë një shitse. Duke qenë se ka qenë një shitse te Gucci, aty e ka njohur. Aty u fillon historia me Cristiano Ronaldo, ndërkohë që të paktën sipas raportimeve të mediave të ndryshme, ju e dini se funksionon. Ndërkohë kur Cristiano Ronaldo kishte shkuar tek dyqani i Gucci-t, ajo i kishte thënë brenda shakas që dyqani ishte mbyllur. Ndërkohë edhe me një tip si mos përfili e, sikur nuk e kishte njohur, ndërkohë që kjo bëri ta trishte edhe më shumë. Aty i propozoi, më pas filluan edhe mediat kur spikatën dhe Georginën e pushuan nga dyqani i Gucci, e pushuan nga puna, sepse filloi po hapte shumë probleme me klientët, më sepse gazetarët ishin gjithkohës aty. Sepse pasi shkëmbyen numrat me Cristiano Ronaldo, aty filluan dhe gjithë gazetarët, ju e dini si funksionojnë mediat se edhe në përbot Cristiano Ronaldo, është Cristiano Ronaldo normalisht. Nuk e mbajtur, ai nuk e ka mbajtur asnjë lidhje me ti. Ka sekret se njeriu këtu. Ai e bëri kastilen. Ronaldo ti nga puna, ai. Ronaldo nuk e ka mbajtur asnjëherë sekret lidhjet. Aha. Përgjithsisht. Më pas filloi që unë mendoj se ai është fat kur të ndryshon jeta 360 gradë nga një shitse Gucci të bëhesh femra e njeriu më të famshëm në botë. Ai është fat. A më duhet ti që Cristiano Ronaldo ngjan pak si kamzalin në fytyrë? Me respektin për kamzën. Me gjithë respektin për kamzën, jo. Jo. Është rregulluar, ka shpenzuar shumë, ka shpenzuar shumë me operacione plastike. Ka bërë një dhëmb një gjë. I ka bërë të gjitha. Po gjithsesi është bërë sekse dhe është. Duket nuk e di çfarë shihe këti, por jo, Cristiano nuk është. Nuk e di. Ja, vetëm se tani e kam shumë qejf se nga që është me Juventusin. Kemi futbollistë që pëlqen?
Në që kuptim? Në kuptim që të tërheq, mu t'jepje shansin për të pirë një gotë verë në darkë. Jo, s'kam. As një? Jo. As në një i huaj? Jo, s'besoj. Mirë. Nuk mendoj. Tani që ma bërë këtë pyetje, nuk më vjen asnjë. Plus një dashuritë madhe i ka treguar, sepse Gjorgjina ka pranuar mamin e vetë, gjë që Irina nuk donte ta bënte, prandaj dhe erdhi ndarja e tyre. Po se Irina ishte goxha e famshme, Gjorgjina ishte vetëm një shitse e Gucci-t edhe nga. Okej, po Gjorgjina tashmë është bërë një model edhe është bërë shumë e njohur edhe Gjorgjina. U bë model Gjorgjina. Sepse pastaj vjen të merr fama vetë. A pse ishte modele përpara se sa të vjen me Cristiano? Filloi të bëhej modele kur u njoh me Cristiano Ronaldo. Ndërkohë që po kanë fëmijë këta? Kan, po kanë një gocë, kanë një gocë dhe ndërkohë. Ku ngjan goca? Po besoj se Gjorgjina se në shëtë të gjendë po. Shpresoj, për shumë se besoj. Që Gjorgjinës. Mirë. Po janë një qifë që janë shumë cute, sepse edhe në rjetet sociale, shprejnë vazhdimisht, atë luxury life që bëjnë ata, gjitha gjërat e tjera, që i postojnë aty. Gjorgjina është gjithmonë duke bërë video të Cristiano Ronaldo, sa erë që Cristiano Ronaldo bënë stërvitja, apo me kalamajt, apo shumë gjëra që qiftet e tjera ndoshta nuk janë aq shumë të abrituar në këto rjetet sociale. Duke qenë se edhe Ronaldo është me ndjekurin në bot. Në Instagram. Thu dhe rekordet. Këto lloj çifteve zakonisht shoqërohen edhe me nga këto skandalet që Cristiano ka për duke tradhtuar Gjorgjinën. Ka ndodhur? Se Gjorgjina s'besoj që i shkon mendja atë. Me Gjorgjinën nuk ka ndodhur. Të paktën në dinin tim më sa kam lexuar, nuk ka ndodhur, duket se është bërë pak kështu në rrugën e drejtë ky. Ka qenë kanë ndalën për të festuar shumë Valentinin sot. Po, nuk ende nuk ka postuar asnjë foto Gjorgjina, çfarë mund të ketë dhuruar për Valentine's Day Cristiano, por është ende. Po tash në Valentine's Day kanë aman. Për dita shu e kanë tiar Jola, shkuretët. Rimna. Mirë, do kalojmë një çift tjetër tani. Ha, ku do kalojmë? Ja, do të shohim nga regjia. Vetëm Sabina është shumë e bukur për të kthyer gjithkohës kështu se duket vetëm koka ndaj kamera. Okej, mirë. Okej, po ishte. Do shohim një çift tjetër tani, është Gianluigi Buffon, është portieri historik i kombëtares italiane edhe i Juventusit, një çift bashku edhe me bashorten e tij Ilaria D'Amico, një çift fantastik, kanë shumë fëmijë, megjithatë hera herës ta kanë pasur ato uljet e gritjes. Po sigurisht që kanë pasur ulje, madje u raportua përpara 2 vitesh që ishin drejt ndarjes për një aferë që u përfol që kishte Gianluigi Buffon. Nuk besoj. Me një modele, tani beson, apo nuk beson ti? Dorën në zjarën vëti. Nuk e veti do. Pavën dorën në plagë, ta. Nuk beson, ja. Me gjithë të është ajo video që besoj e keni parë pa dyshim kur e puth gazetaren, që shumë persona nuk e kanë ditur dhe mendojnë se vërtet ai puthi gazetaren, por ndërkohë ishte bashkëshortja e vetë që puthi. E drejt. Dhe është dukur sikur në fakt puthi gazetaren, por pastaj u mërë veç ishte gruaja. Edhe këta kanë disa vite të mira që janë me njëri tjetrin? Po, u bëko që janë bashkë, ndërkohë edhe duke në familje e lezeqme, me gjithse Buffon nuk është tipi që dëshiron të reklamoj shumë familjen e vetë në rjetet sociale, me sa kam vërre. Nuk është aq shumë aktiv sa që mund të bëj Cristiano Ronaldo me Gjorgjinën, por e shohim më pas herë. Po sigurisht, janë të rinj. Ronaldo edhe Gjorgjinën. Do të ruan Buffonat të seriozitetin ose? Ja, një foto e vjetër e Gianluigi Buffon, absolutisht një nga figurat më të spikatura të futbollit italian edhe i preferuar i im. Jo, m'pëlqen shumë. Ja, ka të preferuar. Je një gotë verë me këtë. Si pamje, jo, se është i martuar me fëmijë. Po mos ishte? Po një gotë verë, nuk të rinë, ndoshta. Po ja, është i martuar një gotë verë, thamë, nuk thamë, asin që të rinë. E pra, Lola. Për date, thakë, për date, thamë, atë që thamë praje. Për vëgjë date-un? Jo. Ok, e lëmë Gianluigi Buffon. Atu e kam. E lëmë Gianluigi Buffon. Edhe do kalujem të kënjë tjetër futbolist tani, do në andimoj regjia për mes edhe fotove në ekran. Të kemi këtu? Ha, ku të kënë kush është ke? Dale të ashojim. Se kuptojnë fare këtu. Harry Kane me bashkëshorten e vetë. Kush është? Harry Kane. A, oke. Në mos nga bojtë tani. Po, Harry Kane me bashkëshorten e vetë. Dhe këta ka një histori shumë interesante, sepse që të vejgjel, kam pasur një foto kur ishin, kur kanë qënë fëmijë, se bashko, kanë qënë shok, dhe pastaj, pas vitesh, u martuan. Kanë të njëtëm paka shumë historisit Lionel Messit me Antonellën, që besoj se do ta ezaurojmë pak më vonë. Po, a është një nga... Nuko futbolisti Tottenhamit shumë i famshëm, gruaja mbështet kudo, edhe këta besoj se do të këtë një Valentin të lezetëshëm, një shumë Valentin të lezetëshëm sot. Shpenzojnë shumë këta për gratë, bashkëshortet, femrat e tyre? Ja, pra ku jemi, ja ku jemi, kjo është foto, ku ata të dy kanë qënë të vejgjëllë. Harry Kane, po. Janë ata të dy? Po, janë ata të dy, po.
Po ajo duket më e madhe. Ndoshta mund të jetë edhe pak më e madhe, ndoshta nuk kam informacion. Po pra David Beckham duket takuar çiftin që kur kanë qenë të vogël. Dhe më pas janë takuar në një ceremoni të ndarjes të çmimeve që kanë bërë edhe një foto të tre së bashku dhe aty u bën edhe këto memet kur kanë qenë të vegjël dhe ai takon te idhullin e vet, ndërkohë tashmë. Tashmë David Beckham takon idhullin e vet. Kanë ndryshuar rolet. Ja, e kalojmë edhe këtë foto, shojmë një tjetër foto të këtyre çifteve të cilët vazhdimisht janë në fokus të medias, edhe kanë përshtypjen që nuk e kanë jetën shumë të thjeshtë edhe për shkak se paparaci dhe media i shoqërojnë gjatë gjithë kohës nga mbrapa. Se kanë fare të thjeshtë jetën. Dybala, tashmë Dybala. Kush është kjo? Dybala me të dashur Mario Götze. Mario Götze? Aha. Okej. Shumë fona regjia. Po, Mario Götze. Po. Futbolisti gjermanist. Ja di historinë këtyre? Jo, në fakt këtyre jo. Ja di historinë. Jo, atë i kalojmë. I kalojmë. Po. I kalojmë se nuk ja di mas ne. Ata me siguri janë njërë kështu ka që modeli ke goca, kjo ka që futbolist, kjo ka pasion girl kështu vajzë kolegjit e ka ca pompon që i bënd të këtyre e gjërave kështu këtyre, të gjimë mjene, gjimë mjebi. Lionel Messi dhe Antonella. Mirë, Lionel Messi është futbolisti, kam për të mjënë me i paguari duhet jetë Lionel Messi edhe që kam shumë trofe në karjerën e ti. Lionel Messi me Antonellen janë një nga ato çifte që i bëjnë zili të gjithë botës. Për faktin që Messi gjithkohon duket shumë i dhënë bazë bashkëshorte, sa ta patën një ceremoni shumë të bujshme martesore. Edhe ja të ke kemi edhe këta, sa vite u bën bashkë këta? U bën shumë, në fakt që në vitin 2007, u bën që këta kam prenuar lidhjen e tyre, ndërkohë këta kanë një histori shumë të bukur dashurie, sepse Lionel Messi, të paktën si që raportojnë sërisht mediat, që në moshën 9 vjeçare shkruan të letra dashurie, sepse kanë qenë shok fëmirie. Dhe i kishtë ruajtur në një vënd, po, në Argentinë, në Rosario të Argentinës, më pas, kër u largua, janë zbuluar të gjitha këto, dhe në moshën 21 vjeçare, Lionel Messi bëri deklaratën e dashurisë për Antonellën, ndërko u takuan pas vitër, sepse Antonella qëndroj në Argentinë, me si t'i duhet televiste, Antonella qëndroj aty, këtoj studimet për stomatologi, më pasu ka ndodhur një vdekje, një të afërmi të Antonellës, dhe aty shfrytëzoj mundësi Lionel Messi për të qënë pranë Antonellës. I vësa pasa dashur? E ka dashur për diri sa ka bërë gjithë të gjëra, e ka dashur e ka pasur dashurin një dhe e vetë me. Me Lionel Messi një është besa se është në shijet Ariolës. Me një si Messi, se Messi mua vjen ke Messi. A që votë të lështë. Shtu që kanë vazhduar një dashuri shumë të madhe dhe që e kanë stili shumë. Po do me thënë, kjo e ka dashur që qaj historie, pas ka dashur që kur ka qënë 9 vjeqë. 9 vjeqë bëri potës i shkuan të letrat e pare të dashurjes. Ku ka më tani të shkruan Po, sigurisht ishte futbolist, pastaj në moshën, në vitin 2012, erdhi dhe Thiago, madje Antonella kishte nxjerr përpara dy ditësh, si duke ata kanë Shën Valentin çdo ditë, kishte nxjerr një tufë me lule të madhe dhe një mbishkrim që kishte bërë Thiago, çuni vetë që ka lindur në vitin 2012. Happy Valentine's Day. Kështu që e ka marrë duratën. Është privat. E vetmja që e ka marrë. Sa fëmi kanë Lionel Messi dhe Antonella? Kanë dy quna, Thiagon dhe një qunë tjetër që për momentin nuk kujtojt emri. Praktikisht i bje që Lionel Messi pas ka bërë seks vetëm me Antonellën të rjetën? Praktikisht këshu. Në dinin ton, po, në dinin ton. Në dinin tuaj. Kurse, qëfar mund të këtë bërë tjetër vështë kjo? Po jo, ka që përkushtuar sa duket, le të shpresojmë dhe të besojmë që ka e dhe dashurin ku nuk ka tratit. Oke, kështu duken të gjitha. Më ndjekin të tratit, kudo që shkoj, flasim për tratit, më ndjekin, nuk e di pse. Për t'ju më përshë më ndi që, oke. Po ne hamendsojmë këtu, se historia ka treguar që Messi gjithmonë ka shprehur dedikimin e tij ndaj bashkëshortes Antonella, duke u bërë një nga çiftet më të lezetshëm edhe më të dashur edhe për publikun, edhe për ata që duan të besojnë tek dashuritë e përjetshme. Kalojmë tek një tjetër çift tani më, do të shohim se kush do të na vinë në ekranin e Radio Televizionit Ora si një nga çiftet më jetëgjata dhe më të suksesshme. Okej. Kemi një histori shumë të bukur dashurie. Shakira, 10 vite më e madhe se sa Pike. Kam shtypjen duhet të jetë Shakira diku ke 42 dhe Pike 32, megjithatë ata kanë treguar që kanë patur forcën për të ecur përpara edhe pse të dy janë shumë të suksesshëm në fushat që bëjnë. Se zakonisht ndoshta është njëri më i suksesshëm nga partneri dhe tjetri rinë në hije duke ndjekur nga pas karrierën. E kundërta ndodh me çiftin Pike Shakira, të cilët vazhdojnë karrierat e tyre, megjithatë kanë treguar se martesa e tyre është e fortë. Edhe pse dhe ky çift edhe pse ky çift po përpara 2 vitesh në vitin 2018 ishin drejtë ndarjes, madje Pike hoqi të gjitha fotot nga Instagrami dhe nga rrjetet sociale. Si erdhi turp, moj. Po, nuk i erdhi, por derisa e bëri nuk i erdhi, por u fol edhe ky për një afer me një modele në Spanjë, në fakt. Ndërkohë që Ok, beson nuk e beson ti. Kjo është gjë tjetër për të diskutuar pastaj. Po të mos kishte afer me modelin ai. Se ka qenë mirë dikta ti, futbollistët?
Si ditë, po si nuk besoj për këtë, nuk besoj. Nuk të ratojnë çunat, asnjë, gocat i bën gjithmonë ato. Shumë ndonë ti, ua, turp të të vi. Le të flasim pak. Ju që thoni kështu, ju jeni më tradhtarës. Kjo është e sigurt. Le të flasim pak për këtë çift, historia e tyre si ka nisur? Historia e tyre ka nisur në Kupën e Botës, në vitin 2010 këta bën zyrtare pastaj në Kupën e Po. Aty ka pas skënduar Shakira Waka Waka, mos gaboj. Dhe aty zyrtarizuan edhe lidhjen e tyre, ndërkohë janë njohur edhe më përpara, sigurisht, por kaq informacion kam për këtë çift. Për këtë çift. Në fakt ata janë ndërkohë, njohur kanë edhe pikërisht në këtë formë dhe ishte ishte vëmendja që ju tërhoq edhe pikesë dhe Shakirës nga njëri tjetri. Ata vendosin që të krijojnë një lidhje dhe historia e tyre në fakt është shumë interesante se dhe ditëlindjen e kanë në të njëjtën ditë. Kanë fiks 10 vite diferencë e tani më kanë një familje të ndërtuar edhe me fëmijë edhe shumë të lumtur duken kështu në sytë botës. Kanë treguar që mosha nuk është asnjë gjë në dashuri. Po, derisa traton pikë. Po, deri sa traton pike. Po, ta fotot e pike, atë do fshin të fotot në Shakirën, se kuptoj. I bi ka tratu kjo, që mi ka fshi fotot. Po, nuk i bi ashtu, more, ndoshta ishin drejtë ndarje zëvërtajt dhe nuk e bën kështu publike për mediat, dhe ndoshta i joshin fotot për të treguar. Po, pas të treguan që dashurin e kishën shumë të madhe. I bërë janë follow? Po, nuk e dinë, fakt, se nuk e kam ndjekur. Të bëj burri janë follow. Ti do lidhje me qonë, ti vjetë më të vogël se vetja? Ja. Pse? Pse? Po tani nuk do kur mësoj kur, po jo, nuk besoj. Po pse? Për çfarë? Për çfarë? Ore, tu s'e shkoj kemi marrë. Të jam tani më besoj për çështje pjekurie mendore. Po pse Shakira s'e pjekur thua ti? Jo, pike mund mos jetë i pjekur në këtë rast. Se nëse do të vinte një yll nga jashtë ose një futbollist shumë i madh që është 40 vjeç për shembull, ti do ta refuzoje? Ku e din ti? Jo, kësa më i vogël. Po më të madh? Po më të madh? Po nuk e di, ok, le, më të madh dua ta marr burrin, zot ta marr më të vogël, po do të thotë që kjo do të jetë prerë se ka ne gjë ta marrësh më të vogël. Kush është? Po mund ta merrja. Brian. Po jo më shumë se ai që na vrasin. Mirë, do të kalojmë tek çifti i radhës tani është Brian Sterling që do të shfaqet në këtë foto edhe me bashkëshorten e tij që Ryan, çika, jo Brian. Si kukull e bukur kjo vajzë. Atë kemi dhe shumë informacion për këtë çift, se ndoshta nuk kanë patur ndonjë sensacion të jashtëzakonshëm për sa i përket medias edhe vëmendjes që ata mund të kenë tërhequr, po e kemi sjellë si një nga çiftet të cilët kanë jetën e gjatë edhe kanë suksesin e tyre në martesë, si një nga martesat më të suksesshme në showbiz, meqense jemi dhe për Shën Valentin. Do kalojmë ke një çift i radhës, kemi Sergio Ramos. Sergio me gazetaren Pilar. Pilar i famshëm, Pilar i yll e bukur. Shumë e bukur, po edhe Pilar është më madhe se Sergio Ramos. Kam njerë jolla. E më mirë, thash jo, unë si djetë jetës thash, po jo. Nejse, Sergio Ramos edhe Pilar, Pilari është një nga prezentueset më të njohura në Spanja, jo ka një emision të vetin edhe është kështu një vajzë rebele në të sajën, nëse e shihni në Instagram do të kuptoni që ajo ka një jetë shumë të pavarur nga bashkëshorti i saj, Sergio Ramos edhe bën ato gjërat që do, është një grua në karrierë, po edhe një nën e cila di si cilët mirë me fëmijët e saj. Ramos nga ana tjetër ka posuar një ndryshim 60 gradë për sa i përket pamjes. Po seksi është? Sot po. Dje jo. Sa si ka qenë dje? Okej, është bërë. Ai çuni, të gjithë bëhen, po po. Sergio, po të gjithë bëhen. Sergio Ramos. E rëndësishme është si je, jo si ke qenë. Kështu mendoj. Si ajo pra, okay. Të kjo Alo Tropoja ishte një moment që shkon në enca me qenin e vet atje tek ai polici, pa. Dhe thotë ai, "Po këtë çaj ke, ç'është kjo mace?" Thotë, "Kjo është goca ime," thotë ajo. O zot, sa personi pas tiket bëni unë Tiranë, thotë, "Nuk e di." Se do të ishte një njerëz domethënë, po kjo ishte. Është vërtet. Okej. 7 vjet e bashkëtesë, Sergio Ramos dhe Pilar kanë nga bashkëtesa e tyre dhe martesa e tyre bën martesën në një nga katedralet më të famshme të Spanjës. Ndërkohë që kanë 3 djem, mos gaboj, po. Kanë 3 djem? Në fakt... Familje shumë e bukur. Se, si? Familje shumë e bukur. Sergio Ramos, pas 6 vitesh lidhje, kishte thënë, nuk e di pse kisha harruar të martohesha, dhe ja ku e bëri dasmën, një dasmë që bëri një zhurmë shumë të madhe edhe në mediat, jo vetëm ato spanjolle, por në të gjithë botën, se Sergio Ramos është një nga futbolistët më të paguar e më të suksesshëm për sa i përket jo vetëm kampionatit spanjoll. Mbi 400 persona të famshëm morën pjesë në dasmën e këtyre të dyve. 400 persona të fanë. Mbi 400 persona, po. Mm-hmm. Shkojmë te çifti tjetër. Ku kemi tani? Kush janë këta? Suarez. Luis Suarez. Ah, Luis Suarez, këmë pëlqen shumë. Ja, këmë për shumë ka një Sophie portret shumë të bukur. Po, Sofi. Sofi Balbi. Kafshon? Po, kafshon. Se? E dini pësaj për kafshimin e famshëm. Po, sigurisht. Luis Suarez. Si të kafshon? Gjatë lojës të kafshëm. Gjatë lojës. Gjatë lojës të kafshëm. Se nuk i ditë e një. Për të parandaluar. Bo. Të huth të përplak.
Atë se dim. Ko ka pasur një mese baba baba kësha, bo vete. Atë se dim. 10 vite është në i mardhënje me... 10 vite. Po, Sofi Rubi, Rebi Balbi. Balbi, po. Sofi Balbi. Rimartohen pas 10 vitesh martesë, janë rimartuar në një ceremoni intime që është zhvilluar si duket në Uruguay, sipas informacioneve që kam unë tani. Kanë thënë po edhe një herë njëri tjetrit. Domethënë janë martuar një herë dhe janë rimartuar për herë të dytë, si duket për të ngjallur edhe një herë atë dashurinë mes njëri tjetrit edhe për t'i dhënë për të bërë ato ribetimet e dashurisë. Se ndonjëherë harron njeriu e merr jeta dhe harron. Interesante të martohemi nga dy herë, që për të kujtuar që jemi të martuar. Tamam. Kur të martohemi? Kur? Nëse. Nëse një ditë. Në këtë kohë moderne interesante që kanë ardhur është çivësh firma gjet njerëz me martu, po gjithsesi edhe mund t'ja dalim. A martoheni ju? Absolutisht. Unë besoj, tani afër jonja për 10 vjet. Edhe unë gjithashtu, po ti? Vështirë shumë. Ajo të gjeni kjo është dietë më e vogël, pra kështu e lëm. Jo, ku e lëm kështu? Unë e lëm kështu, unë nuk e di se si do martohem unë, po di se si është martuar Luis Suarez, i cili në dasmën e tij shumë private në Uruguay ka patur diku ke 160 të ftuar, ku sigurisht edhe një prej të ftuarve ishte miku i tij shumë i afërt Lionel Messi. Unë them që çitën nuk kam, po sigurisht që nuk mund të mbaroj më çitën tim të preferuar ever të futbollistëve dhe artistëve. David Beckham? Po pra Victoria, kam shumë qejf. Normal, po ju nuk e kishit, nuk e kishin. Ai është një ish futbollist, nuk është. Po si nuk e nxorët këtu pak Vandanaren me Icardin? Edhe ata janë një nga çiftet janë më të përfolurit që kanë. Madje lexoja që a besoj se e keni dëgjuar të gjithë tashmë për aferin që përfol mes Vandanares dhe Maradonës kur ajo ishte vetëm 16 vjeç, se ka dashur gjithmonë të ishte protagoniste, ndërkohë e këtë e ka zbuluar madje është një ylli i televizionit Argentinas, mos gaboj, emri është Maria. Ndërkohë ajo ka deklaruar se Vanda kishte kërkuar që ta ftonin në emision dhe ajo, domethënë kjo spikerja gazetaria i përgjigjet që nuk mundem të të ftoj sepse kemi rastisur së bashku në një hotel dhe më ke lënë gjithë natën pa gjumë kur jemi shkëmbyer në korridor ti ke qenë me Maradonën. Domethënë kishim kaluar një natë pasionante, një natë të zhurmshme dhe të zhurmshme. Po të zhurmshme përderisa nuk ishte fitur gjithë natën. Hajde. Ti shek shënë pa gjumë. Protagonistë ndoshta prandaj ajo që këtë Icardi nga Interi u largua drejt Paris Saint-Germain, se kishin ansa ja Omer te Vanda burrat. Ose i kanë kishte frikë se mos Vanda shkonte me gjithë ekipin. Edhe bënë shumë. Mund të ky është. Po ju besoj që të shumë Valentini sot, se nuk e pyeta fare. Neve mirë jemi. Mirë jemi. Ti arjan. Çfarë ishte pyetja? Si ju jeni Valentini? Ti si ngjeti? Me si se të kemi doktuar. Për derisa të dy jemi veshme të zeza sot, kam përshqipen në ka gjetur mirë. Shumë në ka gjetur.